Çdo shtet duhet të garantojë sigurinë e tij pas një dallimi dhe që të bëhet antar i NATO-s duhet të jap garanci se sjell stabilitet. Punojmë edhe në sigurinë e brendshme. Punojmë edhe në antarësimin në NATO, deklaroi sot ministrja e Mbrojtjes Radmila Shqeçerinska, e pyetur se çka nëse Maqedonia edhe këtë vit nuk merr ftesë për antarësim në aleancë. Theksoi se nuk duhet të japim datë, megjithatë presim raportin e Komisionit Evropian në prill dhe konkluzioni i vendeve antare të NATO-s do të tregojë se Maqedonia i ka te kaluar sfidat. Synimi ju si qeverishtet i largojmë të gjitha rezervat rreth asaj se vallë Maqedonia meriton antarësim në NATO dhe bashkimin evropian. Unë jam e bindur se do të arrim këtë, deklaroi Shqeçerinska. Ajo theksoi se për Maqedoninë që të marrë ftesën për NATO në qershor është e nevojshme zgjidhje edhe një çështje tjetër që nuk varet vetëm nga ne, e kjo është kontesti që Republika e Greqisë ka me emrin ton kushtetues. Kemi ndërmarrë detyrim të bëjmë gjithçka që është në fuqinë tonë që të arrijmë deri në zgjidhje që do të jetë mirë për të dyja shtetet. Nëse nuk ekziston vullnet për zgjidhje, atëherë zgjidhje nuk do të ketë. Në të njëjtën kohë, është shumë e rëndësishme që Maqedonia qartë tregojë se ne jemi të gatshëm, punojmë dhe jemi për zgjidhje gjatë këtij viti dhe jo pas 10 vjetëve. Nëse këtë e bëjmë, atëherë edhe qeveria greke do duhet të tregojë se pse ata nuk janë të gatshëm të investojnë në siguri më të mirë në fqinësinë e tyre, deklaroi Shqeçerinska. Në të njëjtën kohë theksoi se vendimet tona janë tona dhe nuk janë të mjaftueshme për arritjen e zgjidhjes, por siç tha beson se Bashkimi Evropian dhe NATO-ja janë realisht të interesuara të kërkojnë kontribut në sigurinë e rajonit dhe kontingjentit evropian.